dalin në shtypi shumë libra, kemi shumë krijues me apo pa kritere. Pse po ndodh kjo sipas jush? Institucionalisht mungon për kraje. Tash kemi ke para bashkëmtar. S'ke para i lën botimet, siç ndodh, aso rrinë sirtar, vlerat e mërfilta, kryus të mërfilt, edhe sot janë aktiv, edhe sot kanë dëshkrimit e veta, por, me gjithë atë, mungon, ju mungon mjetet. Tash, liberalizimi i gjithë shkafës, jetët demokratike, hapsirat të cilat kryuar në botimin, ne kemi, vërtet kemi një lumë të madhë, një vërshim të madhë. Por, kujtoj se seleksionohen shkrimtari i mirëfillt, poeti i mirëfillt, tregimtari i mirëfillt, romancieri i mirëfillt, sigurisht se do t'i qëndroj dhe do t'i bëj ballë gjithë kësaj katrahure, gjithë këto sfida do t'i te kaloj. Mundohme që vërtet unë s'paku flasë për atë galeri numrash, atë galeri personajës, atë galeri të shkrimtarve, të cilët vërtet janë serios dhe kanë qasje seriose në që i tutën artit, se artit fjales, po nuk ju tute, prandaj ndodhë aja që ndodhë që a thatë ju, kemi shumë produkt, hiperproduksion të shkrimve. Shkrimtari duhet të shkruj, aqë sa mundet të shkruj, por gjithmonë duke pasur parasysh, duke mos qenë i kënaqur me atë që e bën, sepse asgjë nuk ka të përkryer në art.